Falenderit, kolegë, sepse për këto këtu, as për kryetare, as për tjerë nuk i the falenderit dhe s'ka për të i thënë sa t'jenë këtu parlament mos, është turpshme, që a keni bëju. Zoti kryetari i grupi parlamentar të Partisë Socialiste, po mirë mërë, si ke mundësi, sepse edhe i shkolluar dhe i ditur, që mund gënjesh kaq hapur, kaq pasër. Thua që vendimi i gjykatës nuk i ka hedhur poshtë masat. I ka hedhur poshtë masat. Se ne nuk po themi që mos respektohet rregulloria e kuvendit Shqipërisë. Por na kanë dënuar pa ligj, pa rregullore 40 ditë, 60 ditë. Dakord, gjykata kushtetuese e ka rrëzuar pra, na dënoshin më 10 ditë, na dënoshin 5 ditë, na dënoshin 1 ditë. Po zonja Bushka bashkë me ato kolegët e tjerë marrin vetëm urdhra. Na dënuat, na dënuat pa ligj. Unë jam këtu nga 2005-a parlament, bashkë me disa kolegë, këtu që jemi bëmës bëmi 10 veta nga 2005-a. Me gjeni një rast vetëm, të opozitës atëheshme, Vuvuzela, Bilbila, Vazdo, Tavolina, Karike, qëfar nuk jeni bëtë, jam të shpitari gjallë unë këtu, me gjeni një rast që është dënuar më tepër se 10 ditë një kolegë i opozitës atëheshme. Me gjeni një rast, ku e gjetë, ku zbatoni ju, ku e gjetë të jumër ligjin, 20 ditë, 60 ditë, ku e gjetë, ku e gjetë, ma thoni? Ku e gjetët, ma ku e gjetët? Po turp të keni ato që firmosin, se më djenë turp për disa që firmosin që si njofë hasë për fityra, si se më gjurë një herë zërin. Me mecë, vini firmosin këtu për kolegët i juj, se kam bërës unë, e kolegët i se bërës në atëhere. Bërë një mërë njërës, së një do t'jeni njërë dhratë parë për pasë të jeni politikanë. Pasë e për vendimin e gjykatës, ju që respektojnë vendimin e gjykatës. Vendimin e gjykatës kushtetuese se ju përdorë për letër higjienike. E hodhë kështë. Nga 23 janar 2023-it, vendimi i gjykatës kushtetuese me orden 6-ën e mashin disertar. E mashin disertar ju. Nuk respektosh vendimin e gjykatës kushtetuese. Edhe tallin tani kujtoni se çoni në komisionin e Venecias, e të kret prap. Tani tjetër gjë. Po turp nuk keni ju që ta tregoni vendimin e gjykatës kushtetuese, vendimin e gjykatës e dënuat kolegun ton, në kryetari e grupit parlamentar Partisë Demokratike, e vise leajin pa ligj. Pa ligj, pa ligj. Në 305 i kodit penal. Kazim publik, me të lumë hane se pa që do lëvitje tjera, me një grupë lumës, trafikantës, droge, edhe botë kurban, deputetit e partizë romantike, për likanin, me shkatruar tjetër familjen, dhe 2014 më shkatidoj ma, qërë thaj më që tha, vlaj i ministri të mbreshëm është trafikant droge, i dinuar 14, 17, 14 muaj në Itali, qërë thaj më zotri, po mësi që dinuar, pse qëtë tjeni pasa ju në Itali, pse qëtë më zotri, tjetër gjë, për e të regoni ju, dhe ke qua tre herë spak mund bashkë me kolegët. Ne s'kemi turp të shkojmë spak, edhe të shkojmë spak. Po turp du të kejnë kolegët e juaj, apo ministrët e juaj, apo kryetarët e bashkisë që ke kërkuar dy grupe parlamentare në brenda burg, shkoni për korrupsion tendra, për korrupsion koncesione, për korrupsion fonde publike. Kurse kolegët e mi dhe unë,